Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përzini vaj ulliri dhe mjalt, thoni lam të mirë këtyre problemeve shëndetësore. Mjalti dhe vaj ullirit janë shumë të rëndësishëm për shëndetin e njeriut. Vlerat shëndetësore janë të mrekullueshme. Gjithashtu, kombinimi i vajit të ullirit me mjaltin dhe konsumimi i tyre i vazhdueshëm dyfishon vlerat dhe ndikimin pozitiv në shëndetin e organizmit. Të dyja mund të konsumohen në sasi të vogla ditore nga një lugë çaji ose gjelle, sepse përfitimet janë të dyfishta. Si të kombinoni vajin e ullirit me mjaltin? Dendësia dhe përmbajtja e vajit dhe mjaltit e bën të vështirë formimin e një mase të njëtrajtshme. Megjithatë, në mënyrën e duhur mund të arrini një lëng uniform. Zgjini një gotë ujë në një tenxhere të vogël. Hidhni një lugë gjelle mjalt në një enë të vogël metalike ose xhezve dhe vendoseni mbi ujin e nxehtë. Shtoni një lugë gjelle vaj ulliri. Nxehtësia do të ndihmojë në përzierjen uniform të këtyre dy produkteve, ndërkohë që ngrohja e ngadaltë nuk do t'ju humbas vlerat. Konsumoni një lugë çaji nga kjo përzierje çdo ditë për të paktën një javë, mundësisht në mëngjes. Përsëriteni në qoftë se do t'ju nevojitet. Vlerat të mrekullueshme të vajit të ullirit dhe të mjaltit. Shëndeti i zemrës. Mjalti dhe gjithashtu vaji ullirit e luftojnë inflamacionin dhe rrjedhimisht shërbejnë si një mburojë për të gjithë sistemin tuaj kardiovaskular. Sipas të dhënave, vaji i ullirit përmban yndyra mono të pangopura dhe gjithashtu ul kolesterolin e keq. Së bashku me mjaltin, vaji i ullirit ofron edhe shumë antioksidantë të cilët ulin rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Diabeti. Mjalti gjithashtu ndihmon në mbajtjen nën kontroll të nivelit të sheqerit në gjak, ndërsa acidet yndyrore tek vaji i ullirit e ndihmojnë organizmin e një diabetiku, por njëkohësisht edhe parandalojnë shfaqjen e sëmundjeve. Yndyrat e vajit të ullirit kanë një rol mirëbërës për ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe gjithashtu ulin rrezikun e diabetit të tipit 2. Nga ana tjetër, përfitimet shëndetësore nga konsumimi i vajit të ullirit janë fantastike për të gjithë organizmin. Jo më kot cilësohet si ilaçi i jetëgjatësisë. Këtu ju do të mësoni një kur natyrale dhe mirëbërëse për të gjithë organizmin dhe efektive për disa probleme shëndetësore në veçanti. Kjo kur natyrale mirëbërëse vlen për të gjithë organizmin dhe njëkohësisht është efektive për disa probleme shëndetësore në veçanti. Kjo kur natyrale ka të bëjë me konsumimin e 3 lugë gjelle vaj ulliri në ditë dhe ndihmon jo vetëm për të patur një organizëm të fortë, por edhe për parandalimin dhe trajtimin e disa problemeve shëndetësore. Redukton tensionin e lartë. Fal përmbajtjes së lartë të polifenoleve dhe të acidit oleik, vaji i ullirit ndikon gjithashtu pozitivisht në reduktimin e tensionit të lartë. Ndaj dhe konsumimi i 3 lugë vaj ulliri në ditë ndihmon në parandalimin e hipertensionit. Ndihmon sistemin e tretjes. Vaji i ullirit e mbron shëndetin e stomakut duke reduktuar kështu aciditetin dhe duke ndihmuar aparatin tretës në mirë funksionimin e tij. Përthithja e kalciumit dhe magnezit. Kalciumi dhe magnezi janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për shëndetin e organizmit.
Vaji i ullirit është një ndër produktet më fantastike, të cilat e ndihmojnë trupin në përthithjen më të mirë të kalciumit dhe magnezit përmes ushqimit. Problemet me zemrën dhe kolesterolin në gjak. Konsumimi i 3 lugë gjelle vaj ulliri në ditë e ndihmon në zemrën tuaj që ajo të jetë më e shëndetshme dhe e fortë, si edhe të kryej të gjitha funksionet e saj. Vaji i ullirit konsiderohet gjithashtu si produkti më i mirë në parandalimin e problemeve me zemrën. Vaji i ullirit gjithashtu ndihmon në uljen e nivelit të lartë të kolesterolit në gjak, ndërsa përmban nivelin e pH-it në trup në nivele normale. Parandalon plakjen, rinon lëkurën. Përdorimet e vajit të ullirit në industrinë e kozmetikës janë gjithashtu tepër të rëndësishme. Si një antioksidant i fortë, vaji i ullirit ndihmon në parandalimin e plakjes, trajtimin e rrudhave si edhe në mbajtjen e një lëkure të freskët dhe elastike. Gjithashtu, shumica prej nesh e përdorin vajin e ullirit për gatim, por në fakt pirja e tij ju lejon ju që të merrni përfitime maksimale. Vaji i ullirit është i njohur për efektet pozitive që ka në zemër, por ka edhe shumë efekte të tjera pozitive nëse e pini një lugë në mëngjes. Shndërron lëkurën tuaj. Vaji i ullirit është një përbërës thelbësor për shumë produkte kozmetike, nga e cila përfiton edhe lëkura juaj. Zvogëlon gjithashtu skuqjen dhe ëndjen dhe mund ta mbajë fytyrën tuaj pa rrudha për një kohë të gjatë. Vaji i ullirit ka veti të fuqishme antibakteriale dhe shërben si një dezinfektues natyral. Mund t'ju ndihmojë të humbisni peshë. Shumë studime kanë treguar se ndjekja e një diete mesdhetare e cila është e pasur me vaj ulliri ka një efekt pozitiv në peshën e trupit. Më shumë se 180 njerëz morën pjesë në një studim 3 vjeçar që provoi se pirja e vajit të ullirit i ndihmoi ata që të humbisnin më shpejt në peshë. Dhe gjithashtu vaji i ullirit është i mirë për trurin tuaj. Të pish vaj ulliri rregullisht ndihmon për të hequr qafe të gjitha grumbullimet e pllakave brenda qelizave tuaja të trurit. Këto pllaka mund të shkaktojnë sëmundjen e Alzheimer, sëmundjen më të zakonshme mendore në botë. Njerëzit të cilët pinë rregullisht vaj ulliri kanë një memorie më të mirë se ata që mbajnë një dietë me pak yndyrë. Mbështet shëndetin tuaj të kockave. Nga elementet të cilët gjenden në vajin e ullirit mund të përfitojnë njerëzit të cilët vuajnë nga artriti reumatoid. Kjo funksionon më mirë kur kombinohet me vajin e peshkut, një burim i pasur i acideve yndyrore omega 3. Përbërjet të cilat gjenden në vajin e ullirit lehtësojnë dhimbjet e kyçeve dhe përmirësojnë ngurtësinë e tyre që shkaktohet nga artriti. Redukton inflamacionin. Pasurimi i dietës tuaj me vaj ulliri dhe me ushqime të tjera me acide yndyrore omega 3 zvogëlon inflamacionin në trup. Kjo nga ana tjetër mund t'ju ndihmojë në parandalimin ose në shërimin e gjendjeve të ndryshme të lëkurës të shkaktuara nga inflamacioni. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.